Ndërkohë, sepse është një mundësi më shumë për të diskutuar për këtë temë. Jam këtu bashkë me Ministrin e Infrastrukturës dhe Energjisë për të përgjigjur pyetjeve tuaja. Rregulli në këtë interpelancë të platformës është që cilëdo prej jush që është i ngarkuar nga të tjerët apo disa prej jush shtrojnë problematikën dhe bëjnë pyetjet, njësoj si ç'ndodhet edhe në parlament. Dhe pastaj ne i përgjigjemi të gjitha pyetjeve. Nëse ju keni ndonjë gjë më shumë për të sqaruar nga përgjigjet, i riktheheni dhe pastaj ne bëjmë përmbylljen sipas rregullit. Kështu që fjala është për ju. Përshëndetje zotë kryeministër. Ju falenderoj për kohën që gjetët të komunikojmë direkt me banorët e qarit Fuksit për një problem shumë madhorsh që është tarifa e rrugës Kombit dhe ne jemi një grup krasuesish të bashkisë Kukës që kemi nderin të komunikojmë me ju direkt. Unë jam Gjevdet Sopaj, ish antar i Shqipë Bashkiak, ish kryetari i Partisë Pjesë e Legalitetit, banor i bashkisë Fuksit dhe ne nuk kemi problema për protesta dhune, po jemi për protesta ekonomike. Ma e ditë ka qenë organizumë protest ekonomike, mi fillë, ka desh të opozohet të përdohet po për Kukësi, për mishë për tokë nga ajo politike rrugës që sot dalë në rrugë, që Kukësi ka gjerë qakë për i varëpër, sa të sa politike. Dhe edhe njerëzit të punës që shilë ju, zotë i për minister, që me 25 qëshorët po për Kukësi, botoj Partisë Socialiste, botoj Sabet Gjicit, u bashkua ka unë zestuaj Shqipëri që tua. Pra, unë jam një ka këto viktimat e kësaj politike së rrugës. Kam qenë zëvës këta i këshilë bashkë rrugës për 4 mandatë rrështë. U votohet 25 vete për ju, votohet 27 vete për ju, sepse besova që dhe në autoritetin tuaj, në familjen e madhës e liste, dhe më përjashtuam nga partia dhe shkarbejshë nga këshilë bashkë rrugës, patërësishtë, në shkelë ligjët, nga e drejtësia kalme që ne ju bashkuam ka muzikoj, por të morën ta kesh vetëm të zotë kryeministër, dhe po për Kukësit për e dhe parë votoj Partisë Socialistë, votoj njërzit e punës, votoj e dirama të sëvejt gjithësit. Por 27 vjetë, po për Kukësit ka votuar për tërë. To njërzit nërë rrugësot, që u i qarë, duke që u i qarë zemra për kohën e Kukësit, e për qarë e për nëjë, unë kam tre kërkesa të dajë. Si pas përmëti dhe duhe që ke ponë fushatë në kërare 2007 vëjtës, ke përmëtuar që dhe të hapët aeroporti Kukësit. E dyta, dhe të rëtonë stadiumi i futbolit Kukësit. Dhe e treta, investimit në rrugë që një dhe njësit të pisatire me rrugë kërësore, që janë katastrofë. Vesë të në gjëra kam dy pyte zonë kërëministër. Zonë kërëministër, duke patë të prasësiv që qakë Kukësit është dërqashit për të varëra të vendit, si arritët të parlonit të tarif të vështirën për të uvaluar nga përnër të qarën Kukësit. E dyta, kemi të gjuar shpesh nga ju, ministri dhe deputetët, që kjo është një kontrat e negociuar dhe firmosit nga ta që sot e sulmojnë. Grupë se nuk arritët. Ja dhe njërës të zgjohet, ne pëse? Kemi të gjuar shpesh nga ju, ministri dhe deputetët, që kjo është kontrat e negociuar dhe firmosit nga që sot e sulmojnë. Grupë se nuk arritët. Se nuk arritët, qërë? Pa. Përshëndetje, zotë kryeministër, tash e kanë në rrallë që... Përshëndetje, zotë kryeministër, Manusha Qërmuqa, banore qarkut Kukës, kam në dy pytje. Pse nuk u bë më parë vlerësimi i frekuentimit të rrugës dhe pse nuk u zgjat që gjatë vlerësimit të mos paguhet një tarifë? Dhe pytja e dy, pse nuk erdhi asnjëherë, asnjë nga pajtimi ministrie apo i koncesionarit, që të informoj Kukëtanët mbi zbatimin e vendimit dhe pse kryetari bashkisë thotë që është i pa informuar. Po, faleminderit. Faleminderit. Përshëndetje zoti kryeministër. Jam Shpresa Kojaliu, zëvën drejtore në gjimnazin Arzinena. Kam dy pyetje për të drejtuar. E para,
ti keni menduar të ndihmoni ata fjalimtar, të cilët ja e kanë të domosdoshme të kalojnë disa herë, dhe që xhepi nuk u mban për ta përballuar pagesën. Dhe e dyta, a keni në plan ju si qeveri një plan masa për të rritur punësimin në kukët dhe një kësisht për të rritur mirë të eken që këtë dhjurë të qatu një kukësit të ndërqaqet qaqet më të vafra. Faleminderit. Faleminderit. Përshëndetje zoti kryeministre. Unë jam Basri Lesi, kryetari i Partisë Ballë Kombëtare, këshilltar Fajdien e qytetit të Kuqit. Unë kam qenë nërë këshilltar që kemi marrë pjesë në protestë. Ne kemi shku në protestë për të shku për 5 erësh, për 10 erësh, që anë shumë, tarifë shumë e lartë. Duke pasë parasysh se Kuqi ka një vërtetë shumë parë. Unë pyetja ime është kjo, a nuk mendoni ju se kjo tarifë e varfëron popullin më shumë se sa është sot? Qartë. Faleminderit. Përshëndetje zotë kryeministre, sa më matëm bashkia Kukës, sa ndaj qilë bashkis Kukës, sa ndaj qilë qarëpsh. Në vijim të problematikave të ndodhura në datë 21 marës, në rrugën e kombit për tarifat e vëna nga qeveria jonë, ma shkas se taksa ishte shumë lartë dhe pritëm për të demonstrua paqësisht për të ulë taksa tarifat për qakën e Kukësit pasi e pam shumë të lartë tarifat. Kisha dy pyetje zotë kryeministre. Kemi të dëgjuar se do të jepet 120.000 euro në vit nga koncesionari Bashkisë së Kukës. Ku do të shkojnë këto para, si do përdoren dhe çfarë përfitimi ka Bashkia e Kukës nga këto para? Pyetja e dytë, a mendoni se do të funksionojë sistemi abonet? Ka mund të ullin tarifës, apo sa pushton tarifën? Faleminderit. Qartë. Keni pyetje tjetër? Jo. Dakor, faleminderit edhe një herë. Dikush nga ju tha që është nder për ju të komunikoni me mua. Ndërkohë që unë kam detyrimin që përsëri edhe drejt për drejt me ju dhe për gjithë ata banorë që na dëgjojnë, ta filloj duke thënë që përsa ne nuk kemi arritur të bëjmë nga ripamja e shpjegimeve dhe sqarimeve të domosdoshme, kërkoj ndjes që të gjithëve, sepse kjo pjesë është pjesë e përgjegjësisë tonë. Por nga ana tjetër, dua që t'ju garantoj ju dhe të gjithë që na dëgjojnë që nuk ka qenë një mungesë komunikimi as sepse kemi qenë indiferent ndaj problematikës, as sepse nuk e kemi mendjen tek shqetësimet, tek problemet, tek hallet tuaja dhe njerëzve në përgjegjësi, dhe as sepse e lam gjën të shkonte në rrjedhje të lirë, por për njerëzve nga njëra anë sepse nuk e vlerësuam si duhet këtë fazë, dhe nga anë tjetër sepse ndërkohë qysh në fund shkurtit ne kemi filluar punën për një pikë kontratës. Ka një pikë në kontratë e cila është pikërisht për ata që quhen përdorues të shpesh të rrugës, që do të thotë të gjithë ata për cilët rruga është e domosdoshme me një lëvizshmëri të lartë. Jo dikush që mund të shkojë një herë, dy herë, tre herë në vit për një dasëma, për një sebepa, për
ka qoftë i mort apo jo. Dhe kontrata parashikon 6 muaj për këtë pjesë. Pse parashikon 6 muaj dhe pse e gjithë praktika ndërkombëtare është kështu? Pavarësisht se e përsëris, ky nuk është justifikim në këtë rast, pasi duke qenë se kjo ndodh për herë parë në Shqipëri, ne duhet kishim qenë më të vëmendshëm edhe duhet ishim më të përgatitur për t'i bërë shumë shpjegime përpara siç po e bëjmë sot. Kontrata parashikon 6 muaj sepse kërkohen sipas praktikave ndërkombëtare dhe sipas gjithë ekspertëve 6 muaj për të vlerësuar fluksin e përdorusve të shpeshtë. Pra nëse sot dikush thotë jam përdorus i shpeshtë, nuk mjafton ta thuash, por duhet të thjesht përdorus i shpeshtë dhe mbi bazën e fluksit të përdorimit ti pastaj të marrësh një akses në një sistem tjetër, që nuk është sistemi i pagesës përhershme, siç është kur hyn një herë ose del një herë në X kohë nga zonë. Sidoqoftë, duke qenë se ne kemi të qartë që kjo ka nevojë për një kohë dhe për një shpjegim, i kemi dhënë vetes, unë e thash që ditën e parë, i kemi dhënë vetes dhe i kemi dhënë juve dhe të gjithëve 60 ditë kohë për ta bërë këtë sa më shpejt, por njëkohësisht për ta bërë dhe mirë, se nuk duam të bëjmë gjëra që nesër të dalin të nxituara apo të dalin të gabuara. Dhe nga ana tjetër, unë e kam thënë dje, e kam përsëritur edhe sot në vend që ne nuk do ta vendosim, nuk do ta rivendosim funksionimin e sistemit të pagesës përpara. Edhe nëse do të jetë gati sistemi i rindërtuar përpara 60 ditëve, ne nuk do ta çelim përsëri sistemin e pagesës pa konkluduar formulën për gjithë zonën. Kjo është e para që jemi të qartë, sepse nuk duam që prapë të biem në kurthin ku ram, për fat keq, nga manipulimi i skajshëm që ju bë kësaj çështje dhe nga keq përdorimi që ju bë shumë banorëve dhe opinionit publik me gënjeshtra, me shpifje, me manipulime. Kështu që në këtë fazë ne po bëjmë këtë punë. Tani duhet marr edhe një gjë tjetër, dikush pyeti për kryetarin e bashkisë. Unë nuk e kam takuar kryetarin e bashkisë, sepse kryetari i bashkisë nuk është distancuar nga dhuna. Dhe sot e kam dëgjuar që ka thënë madje se unë që kam tërhequr nga tarifa, e tani duhet të kërkoj lirimin e njerëzve. E para punës njëri, ne jetojmë në një shtet që është me kushtetut, është me ligje, është me pushtete të ndara. Dhe se kush ndalohet dhe se kush gjykohet, nuk është vendimmarrje e qeverisë, nuk është vendimmarrje ime, është vendimmarrje e organeve legjislatuese, dhe organet legjislatuese kanë detyrimin të bëjnë detyrën e tyre. Thirrja për të liruar këta e për të liruar ata është një thirrje që shkon jo vetëm në adresë gabuar kur vjen puna tek unë, por shkon komplet në ajër për shkak se ky është i proces që i takon organeve të drejtësisë. Dhe kryetarit bashkisë Kukës i them sot se jo vetëm nuk jam tërhequr në asgjë, por thjesht po vazhdojmë një proces që duhet ta kishim bërë më parë. Kjo është e vërtet, për këtë kam kërkuar ndjesë dhe ndryshe nga tjerë për para. Ne asë e konsiderojmë vetëm të pagabushëm, unë asë e konsiderojmë vetëm të pagabushëm, asë qytet ata që nuk dëgjojnë. Kam bërë prova në më shumë se një rast që nëse nuk i parashikoj si duhet gjërat, jo për qëllimet që ja, po sepse gaboj dhe pastaj njerëzit insistojnë, unë dëgjojnë. Dhe duke dëgjuar dhe duke bërë një ndarje shumë të qartë midis kujdo qoftë aty që ka shkuar për të protestuar për tarifën,
si një njeri i pakënaqur, po si qytetar, dhe jo për të djegur, edhe për t'i shërbyer atyre që duan ta bëjnë kuksin shishe benzine, është krejt normale që të dëgjosh dhe të reflektosh. Tani, duke i marë pyetjet me radhë, pati një pyetje për aeroportin, për stadiumin. Aeroporti i Kuksit do të hapet. Procedura ka filluar. Do të jetë një aeroport me një tjetër profil nga Rinasi ose nga Vlora, sepse do të bazohet kryesisht tek fluturimet me çmimet ulta. Fluturimet me çmimet ulta janë të pamundura në aeroportin e Rinasit. Pse? Për shkak të një koncesioni shtrëngus. Nëse sot të gjithë ata që janë nga Kuksi dhe janë Britaninë e Madhe, janë Gjermani, janë Amerikë, janë Itali, kudo që janë, dhe si të gjithë shqiptarët ankohet me drejtë për çmimet e larta të biletave, ka një arsye. Ka një marrëdhënie koncesionare të shkuarës që i jep aeroportit fuqinë, aeroportit Rinasit fuqinë për të vendosur tarifa shumë të lartë. Aeroporti Kuksit ka mundësi, ka potencialin, ne kemi bërë gjithë studimin dhe kemi nisur procedurën dhe jam shumë optimist që në vjeshtë aeroporti do të filloj të jetë operativ. Jam shumë optimist që për festat e fund vitit, kuksianët që do të vinë nga jashtë në shtëpi do të vinë për mesat e aeroportit, do të jetë një aeroport low cost me çmime, kryesisht për linjat me çmime të ulta. Përsa i përket stadiumit, ky është një diskutim i hapur, duke pas parasysh edhe faktin që Kuksi prej shumë vitesh tani më është në pozicione të larta dhe nuk ka një stadium ku të bëjë ndeshje me kombëtar. Dhe patjetër që është pjesë e programit, por do të jetë diçka për më tutje, jo si aeroporti që është në proces të punisë. A i të kthehemi tek tema kryesore. Njëra pyetje ishte si arritëm ne ta pranojmë këtë tarifë. Tani duhet të keni parasysh një gjë. Tarifa e radhë parë nuk është vendosur për Kuksin. Tarifa nuk është vendosur për një zonë. Tarifa është vendosur për një rrugë kombëtare e cila ka një kosto shumë të lartë mirëmbajtje dhe mundësitë tona janë krejtësisht pamjaftueshme për ta mirëmbajtur. Ju jeni dëshmitar të faktit që në rrugën e kombit ka pasur disa rëshqitje të rrezikshme. Keni parë ju, kam parë unë, kam parë gjithë, se si një pikë shërbimi e përpiu dheu. Fatmirësisht, deri sot nuk ka pasur viktima. Por unë po them që nga studimi i bërë, rezulton se kemi 37 vatra të rrezikshme, ku mund të ketë rëshqitje masive, dhe cilat kërkojnë pa tjetër investime mbrojtëse dhe kërkojnë pa tjetër ato dhe gjithë gjatësia rrugës mirëmbajtje. Nëse ne nuk ndërhyjmë sot, jo vetëm dhe siç ka filluar ndërhyrja, sepse dhe ato riparime që janë bërë, i ka bërë kompania. Kompania është operative, ndërkohë në teren. Kontrata ka filluar të zbatohet kohën parë, është firmosur për para 2 vjetës, më të bërë. Dhe kompania ndërkohë që ka përgatitur atë ngrehinën që u dojqë, ka bërë edhe shumë punë të tjera. Dhe nëse ne nuk ndërhyjmë sot për mirëmbajtjen, unë ju siguroj që nesër do të jetë shumë më vështirë. Nëse ne nuk japim drejtim sot kësaj pune, jo Kuksi, po Shqipëria, Kosova do ta humbin ato. Dhe pastaj kostot për ta rindërtuar do jenë shumë më të larta se sa që janë sot. Pa harruar faktin që rruga është e papërfunduar, ju e dini shumë mirë. Rruga është e papërfunduar, rrugës i mungoi ura, i mungon ura e re, e cila do të ndërtohet nga kompania dhe është një nga investimet e para që kompania
do të bëj dhe për dijenin tuaj në vitin e 4 sipas kontratës mos gabon në 34-ën po 4-ën besoj buxheti i shtetit do filloj të jap kontributin e vetë ka një kontribut për të buxheti i shtetit sepse ne duam që ta mbarojmë atë rrugë sepse ne duam që ta mirëmbajmë atë rrugë sepse ne duam që të mos rrisim kostot më tutje ndërkohë sot që flasim çdo vit rruga ka kushtuar 1.3 miliard dollar ju e dini keni dëgjuar e dini që ato 1.3 miliard dollar nuk janë 1.3 miliard dollar që janë paguar atëherë dhe kanë mbaruar këtë histori ato janë borxh dhe sot që flasim ne paguajmë çdo vit borxhin paguajmë interesat paguajmë detyrimin principal kemi 110 milion dollar çdo vit borxhe që i paguajmë investimet bërë më parë 37% e zë kjo rrugë çdo vit është normale, është ndërtuar me borxh dhe do mirëmbahet me borxh. Do vazhdoj të lahet borxhi, falni. Do vazhdoj të lahet borxhi. Kështu që tarifa e vendosur është një tarifë, unë kur them që qeveria e mbarshme bëri procedurën, hapi dhe tenderin dhe e vuri 8.5 euro. Euro. Pa TVSH tarifën. Nuk e them për të thënë që shiko tani se ne jemi më të mirë, ata e vun 10, ne po e vun 5. E them për të thënë që ka një hipokrizi të madhe në këtë histori. Sepse që rruga nuk mirëmbahet dot me buxhet. E ka thënë i pari pararsi, s'ka marrë të bëj këtu politik me ju, as të bëj debat me opozitën në bisedën e ju, por po bëj sqarim. E ka thënë pararsi, nuk e mirëmbajmë dot. E ndërtuam pse mirëmbajmë. Dhe 5 euro e vendosura janë llogaria që del nga kosto e mirëmbajtjes. Por ama përsëris. Nëse 5 euro është llogaria që nuk i shmangin dot ose pastaj nuk do ta mirëmbaj. Është e thjeshtë. Ka një diferenci midis gjithë përdoruesve dhe përdoruesve të shpeshtë dhe banorëve të zonës. Dhe për këtë diferencim ne po punojmë intensivisht që ta realizojmë në arkun e 60 ditëve. Së dyti, pse nuk u anulua kontrata, ajo tentativa e tyre dështoi, ishte edhe në fund të mandatit para zgjedhjeve, me siguri ka pas edhe pasiguri nga kompanitë e tjerë, por përpjekja u vazhdua sepse nuk ka asnjë llogari, nuk ekziston asnjë ekspert që të thotë që kjo rrugë mund të mbijetojë nëse nuk bëjmë gjithë këtë proces mirëmbajtje. Kishte një pyetje tjetër që pse nuk bëmë parë vlerësimin e frekuentimit të rrugës. E thash, vlerësimi i frekuentimit të rrugës bëhet në 6 mujorin e parë mbasi hynë në fuqi pagesa, si praktik. Ne ndoqëm praktikën dhe gabimin yri ishte që nuk vlerësuam impaktin e herës parë. Kjo është hera parë që ndodhë. Nuk është hera e fundit që ka rrugë me pagesë në Shqipëri. Do të ketë dhe tjera të detyrimisht të ardhme. Por, në këtë rast, ishte hera parë edhe ne nuk është se i dim të gjitha dhe s'kemi lindur të lidur dhe u gjëndëm, në këtë situatë. Tani është më e vështirë kjo që bëjmë, sepse duhet të bëjmë disa kalkulime ekstra, në kuptimin dhe disa parashikime që janë më shumë parashikime se sa të dhënat sigurta, por po e bëjmë dhe brenda 60 ditëshit ne do të hapim një konkluzion, pasi duhet të jemi të qartë, ajo që kam kuptuar, duke i lexuar me vëmendje të gjitha ata që reagojnë, duke i dëgjuar me vëmendje të gjithë, me sa kuptoj
shumica dërmuese, njerëzit e arsyeshëm nuk thonë që s'duhet të ketë pagesë fare. Po thonë, duke pas parasysh kuksin, gjendjen e tjerë e tjerë, kjo është shumë e lartë për kuksianët, apo? Kjo është pak a shumë logjik. Tani ne duhet të kemi parasysh, po ti ishte për mua, pse duhet të ti hyj kësaj pune? Për cilën arsye në botë, unë duhet të hyj një pune që ka këtë të lash, po të jetë për mua. Por, unë këtë detyrë kam. Munda kisha shumë më të letë, thosha lërëni punë e madhe shumë edhe kush vjen mbrapa e letë meret me ta, e letë meret në rrugën edhe vrafshin vete, po do ishte trahti e madhe, e besimit, dhe përgjegjësis, dhe detyrës. Sepse detyra e një kryeministri, detyra e një udhëheqësi, është që atë që shikon disa hapa më larkë se sa që shofin gjithë tjerët që janë në punë të tyre të përditshme dhe s'kan këtë detyrë të mos e mohoj, mos mbyllni sytë, mos sot e ma punë e madhe. E pastaj, kur shkojnë dhe gremina, si që kemi shkuar në të shkuar, le t'i dali për Zotë kushdo. Kështu që do gjejmë midis nevojës dhe mundësisë. Ato pikë ideale, po themi, kuptimin e një zgjidhje të kënaqshme edhe për banorët, po edhe për mirëmbajtjen. Se po ta çojmë çmimin me vesh, hajde se punë më shumë, po e bëjmë një çmim simbolik, ne nuk e mirëmbajmë dot. Nuk e mirëmbajmë dot. Pyetjes pse nuk erdhi asnjëherë ministria apo koncesionarët informoi, besoj se u përgjigja, është e kotë që të kërkoj justifikime për këtë, nuk kam justifikim për këtë, duhet të këshim bërë këtë gjë më shpejt, por edhe jërë, duhet që të gjithë të adim që këtu nuk ka absolutisht, asnjë qëllim tjetër përveç të mirës së përbashkët, përveç interes të përbashkët. Përveç detyrimit për ta pasur atë aks të sigurt dhe me standard. Asgjë tjetër. Nuk po hynë në gjitha ato që thuan, jo po koncesionari, jo po interesat e po këto. Këto janë gjëra që njerëzit i kanë thënë, i thonë dhe do t'i thonë, unë kam përboç të them vërtetën time. Ka një tjetër element që e pregu zonja në mos gabohen, që lidhet me disa banor që e përdori rrugën si shta zonja shpesh, jo për tiku në Tiranë, po e përdori rrugën shpesh brënda segmentit, që janë të lidhur, që detyrohet kaloj të rruga, sepse nuk kanë kalimet tjere. Këtë kategori praktika ndërkombëtare nuk e njeh. Por në rastin konkret, ne jemi detyruar ta konsiderojmë. Ne jemi detyruar ta konsiderojmë sepse ndërkohë duhet që koncesionari, domthonë kompania, të ndërtojë edhe rreth 7 mbikalime, 7 lidhje. Për komunitete që nuk lidhen dot, duhet të ikin të futen nga rruga, të dalin atje, të rikthehen në anën tjetër e kështu me radhë. Kështu që edhe këtë kategori ne po e studiojmë. Përsa i përket tarifës në vetvete, a mendoni se tarifa do rrisë më të varfrim. Tani, edhe jërë që t'jemi të qarë. Dhe që të flasim si që është e vërtetë. Jo çdo kush që ka makinë, e përdor rrugën shpesh. E parë. E dyta, gjithkush që e përdor rrugën shpesh, nuk është i varfër. Jo në raport me tarifën e lartë, po flasin si përdorues i shpesh tani. Nuk është i varfër, nuk hyn në kategorinë i varfër. Se kjo fjala i varfër është një fjalë që e përdorin shpesh, por duhet ta adresojmë si duhet. Dhe e treta, unë besoj të
kundërta. Unë besoj që me aeroportin dhe me nxitjen e mëtejshme të investimit përpara pak ditësh kam takuar dy investitorë që janë interesuar të hapin pika prodhimi në Kukës. Dhe më bëri përshtypje se më thanë të dy që nga disa vende që kishim parë në Kukës kishim gjetë gatishmërinë më të madhe për të punuar në sektorin privat. Dhe kjo është gjë shumë pozitive. Shumë thanë, kështu po e them. Kështu që sigurisht që varfëria në Kukës, varfëria në Shqipëri, problemet janë trashëgimi e rëndë dhe gjatë. Por kush kujton se kurohen me kamomil edhe me fjalë bukra gabon. Po të kuroheshin me kamomil edhe me fjalë bukra, po të kuroheshin me kaos edhe me shkelje syri. Ti je votuesi im punë e madhe mos e paguaj dritat. Ti je kushëriri im punë e madhe mos paguaj këtë. Ti je do të kishim dalë sot nga varfëria. Do kishim dalë sot. Nuk do kishim sot plagë të trashëguara që kërkojnë vërtet kohën, durimin dhe dhimbjet për të kuruar. Unë preferoj, midis dyjave, o t'jem një kryeministër që them fjalë bukura edhe që i shty gjërat, edhe që nuk i marr vendime, edhe që nuk i bëj reforma dhe thon osa burri mirë shty. Dhe pastaj deri në momentin kur të gjithë kuptojnë që me këtë burrin e mirë ne nuk po bëjmë përpara, o tjetërës që pavarësisht se në momentin e parë shumë njerëz mund mos kuptojnë, unë preferoj të them gjën siç është edhe t'i bie drejt. T'i bie drejt edhe preferoj më mirë të më shajë kur bëj një gjë drejt sesa të më duar kërkasin kur jam duke i bërë një hile njerëzve. Ndërkohë që unë shoh që po shkojmë drejt një pike rëni tek rruga, të bëj sikur s'kuptohet dhe më lere se e shtym të punë punë e madhe në jajtë, nuk e bëj të. Kjo është gjëja që ju them. Dhe unë nuk mendoj që varfria, papunësia, problemet kurohen me fjalë bukra, me prada, me mos paguni taksat, gjithë pa taksat, gjithë pa fatura, gjithë pa këtë e pa atë, se kemi fatu në ka qukjo. 120.000 eurosh, pyetja tjetër për 120.000 euro dhe koncesionarit është prap pjesë e gjës. Për shembull, po ju them një gjë, i varfër po, transporti me autobusë në furgon do jetë falas, do më dhe nuk do ketë tarifë. Bileta do jenë po aqë sa që janë sot. Atëherë, dhe me këtë shumë, do të bëjë mundur që gjithkush që bën transport, pustarësh, me autobusë, flasim për autobusët e Kukësit, flasim për autobusët e turistëve, me furgon, për fëmijët që shkojnë shkollë, për njerëzit që vinë Tiranë, nuk do ketë tarifë, do të rambulloj pikërisht kjo pjesë. Atëherë, më falë, në qofë se kam veturë dhe duhet shkoj 20 herë në Tiranë, nuk jam i varfër. Nuk jam i pasur. Nuk meritoj të paguaj 20 herë 5 euro vajtje, 5 euro arë, dhe akordë. Po, ama, po paguaj. Ndërkohë që në qofë se nuk kam fuqi, do marrë autobusin, do marrë furgonin. Janë 7 linja ndërur urbane në atë zonë, sepse kemi parë me ministrin. Ato linja do jenë gjitha të mbuluara nga kjo pjesë. Ashtu si kundër, ne po studiojmë që nga kjo pjesë të ketë mbulim edhe për kategori tjera që janë ata që janë më në nevojë, për të mbuluar nevojat bazike. Sa mendohet të jetë ulja, kjo është pyetja më e vështirë, sepse nuk jemi gati të përgjigje. Nuk jemi gati të përgjigje sot, me këtë po merremi, pa tjetër që për zonën, për përdorusët e shpesht, do tjetë një tarif shumë më arsyeshme se kjo që është, por do të ketë tarif që t'jemi qartë. Por ndryshe, nuk ke shansë që t'i shpëtojmë edhe fatkeqësive larg qoftë në jetë njerëzish me ato rëshqitje edhe me ato për herë të parë këtë vit nuk ka pas asnjë minutë bllokim nga bora rruga. E jeni të shpëtuar për këtë?
Nuk e kam bërë unë, nuk jam unë as qeveria. E ka bërë kompania. Për parë të vitë s'ka pas asnjë aksident për shkak të borës. Se s'ka pas nuk ka borë. Ja 20 borëpastruse, në Shqipëria nuk ka një borëpastruse. Ne blem 61 eskavator, edhe sikur blem flotën e 7 amerikane. Sepse këto janë mundësit që kemi trashëguar. E kemi trashëguar me 720 milion dolarë borx. Rruga vetë sot ka borxhin e vetë. Ato që ju tregojnë prava taksa qarkullimit. Taksa qarkullimit është taksë kombëtare. Taksa qarkullimit nuk është taksë që është për mirëmbajtjen e rrugëve. Shkon në buxhetin kombëtar bën investime në rrugë, buxheti kombëtar bën mirëmbajtje rrugë, buxheti kombëtar paguan borxhe. 110 milion dollar janë vetëm borxhet që ne paguajmë, ne e shkuar. Atëherë ku janë këto? Kush është ai kryeministër që do t'i thotë popullit vet, do ju vënë një tarif këtu, do keni një taksë këtu. Kush është? Nëse mundësitë lejojnë që të mos vijnë këto. Këto janë të domosdoshme. Këto janë përgjigjet mia, nuk e di a lashe në gjë pa thënë, po ju keni rradhën tuaj, edhe mund të shtoni apo të bëni vrejtjet për përgjigjet, kështu diçka nuk ju bindet. Faleminderit zotë kryeministër. Në dhe morë përgjigjet, ato përgjigjet për pyetjet e bona edhe përgjigjet, por unë dua të falenderoj edhe një herë për porcionin në parlament para një ore, që kërkohet dijes publike çarkut kuksit, panorit çarkut kuksit, për ato që ndodhi para një javë të protesta e rrugës Kombit. Por unë shpresoj, besoj tek autoriteti juaj që ti do të vesh dorën në zemër të qeveria juaj për këto banorë kaq të mbarur dhe të jesh i garantuar që politika nuk ka për të dorë të banorë. Do ta garantojmë në emër të popullit të çarkut kuksit. Sepse gjithmonë ka përdorur, ka mundur të përdorë politika apo këtë radhë, nuk arrit dot politika. Sërë do të ato do të që kanë bëhet prej të asë rrugën sektarive, që sot e në vozit, të në rrugësët dhe qa që e për kukësarët, në pra asë të për tropejanë, të nuk është e vërtet asë pak. Kukësi ka votu e drama, ka votu për shufrin që duha. Në pëllutem, në kemi për... Pëllutem. Dhe kemi besim të këtë të atë dhe juaj të qëvrej juaj zonë drama. Pëllutem, farinderit po nuk dëshiroj që të hymë në këtë pjesë, sepse nuk është çështje politike. Fatkeqësisht, edhe sot, që ne ishim në parlament, e kemi një opozitë që nuk vjen të thotë, dakord, është e lartë. Si bëhet, po jo me dorën në zemër, sepse dora në zemër nuk ndihmon mendjen që të bëj gjën e duhur, nëse nisesh nga ideja që hajde se ta kalojmë këtë gjë. Është gjë më e vëllazhme në botë, thosh pa taksa fare. Po si bëhet? Kush e mban nesër përgjegjësinë përpara fëmijëve tuaj? Kur do duhet, kur tarifa mund të shkojë dyfishi kësaj që është sot, nëse sot ne nuk e fillojmë këtë punë. Kush e mban? Kur do duhet pastaj të hyjmë në cikle të tjera, i ka provuar bota të gjitha këto. Njerëzit më tregojnë Gjermaninë. Është e vërtet. Gjermania është vendi vetëm ndoshta që nuk ka pagesa në autostradë. E para është Gjermania. E dyta, Gjermania ka hyrë në diskutim për të vendosur pagesë. Gjermania. Dhe më falni të them dhe gjë. Nuk përsëri duke i ndar gjërat. Nuk i flas atyre banorëve që rruga ju duhet për nevoja jetike dhe përdorja ta. Po flasim përgjithësi. Po mirë më, kur shkojmë në Greqinë, gjithë, dhe paguajmë nga Janina dhe në Athinë gati 100 euro. Si paguajmë edhe nuk themi si ka mundësi. Po në Itali, që gjitha autostradat janë në i paguaj. Po kur shkojnë në Malzi për të hyrë në tunel, 2.5 euro duhen për të futur në tunel, e paguaj. Që mos përmend gjithë vendet e tjera. Dhe flas për ata që e kanë mundësi. Vim me pushime në Shqipëri dhe nuk paguajmë dot 5 euro në vajtje, 5 euro në ardhje, kur harxojmë 700-1000 euro në plazh.
1.3 miliard euro kanë harxhuar shqiptarët për turizëm vitin e shkuar. 1.3 miliard euro, nuk e kam thënë unë, e thot Banka e Shqipërisë. Për turizëm jashtë shtetit. Dhe janë pro, janë kundër, sot shqiptarët e kanë parë botën, e dinë shumë mirë si funksionon. Atyre që më thonë ne nuk kemi bota dhe ne s'kemi bukë dhe ne nuk duhet të bëjmë si bota, ju them vetëm kaq. Ne e para punës njëherë nuk mund të kemi kurrë më shumë se ç'kemi sot nëse nuk bëjmë si bota sot. E dyta punës, nëse gënjejmë njëri tjetrin me lëmosha e me borxhe e me mbyllje sysh, ne e psojmë si që pësuam me piramida dhe si që pësuam prap me piramidën e borxhit për të bërë rrugë të pambaruara që ngelën rrugëve. Sa herë përsëriste para arsi im që do përfundoni si Greqia. Pse e thoshte? E thoshte sepse e dinte gropin që kishim përpara. Si u mbyllë ajo? Me çfarë? U mbyll me buxhet. U mbyll me kontributet e gjithëve, si u mbyll? Si u mbyll? Natyrisht që mbetemi në dizavantazh në një kuptim. E thot shpreha, kur Gjeshtra ka marrë dhenë, e vërteta akoma s'ka vesh pantallonat. Ka shumë Gjeshtra, ka shumë shpifje, ka shumë bardh vërdall. Megjithatë, pjesa jonë është pjesa jonë, përgjegjësia jonë është përgjegjësia jonë. Nuk është as pak e pa udhë që një kryeministër qoftë kur ka diçka që nuk shkon dhe kur ka një pjesë përgjegjësie ai apo qeveria, kërkoj ndjesë, nuk është era e parë që kërkoj ndjesë. Por e rëndësishme është që të mësojmë dhe të vazhdojmë të përmirësojmë gjërat. Ky është një mësim për ne, jo vetëm në kuptimin e kuksit, po në tërësi. Dhe kjo nuk ka lidhje me ata që ndoqën, se e fillova me kryetarin e bashkisë së Kuksit, po e mbaroj me kryetarin e bashkisë së Kuksit. Nuk ishte zjarri që na vuri ne në punë. Ne ishim në punë. Gabimi ynë ishte që nuk parashikuam rëndesën 6 mujore tek njerëzit e ndershëm, tek njerëzit e zakonshëm, tek qytetarët, qoftë ata që vajtën protest, jo për djeg, po vajtën protest për thonë ore pritë se nuk e përballojmë dot. Ky ishte gabimi jonë dhe për këtë gabim ne mbaj përgjegjësin ton. Ndjesa është i fjalë goje, ndërsa fakti është që ne do të bëjmë maksimumin për të bërë një për të bërë një zgjidhje dhe për të dhënë një tarifë për përdorusit e shpesh që të jetë e arsyeshme. Asnjëherë nuk do kënaqeni sepse 0 është më mirë se sa 1. 1 është më mirë se 2, 2 është më mirë se 3, 3 është më mirë se 4, është më rrallë, por e rëndësishme është që të kuptoni që nëse ka një njeri sot bashkë me ju në Kukës që doj që kjo tjetë më e mira e mundshme për ju jam. Dhe këtë i lutem mos ta diskutoni. Atëherë ju falenderoj. Ka një merat tjetër? Zotë kryeministë, se kisha edhe i pyetje una. Po. Sa me madhën. Në vijim të problematikave që trajtuam deri tani, a ka në projekt ide për zhvillimin e Kuksit qeveria Rama apo jo? Pasi ka shumë resurse në këtë vend. Me pije, me plektori, me ujëra, me gjitha. Pyetja e dytë, çfarë do bëhet me njësitë administrative topa janë të Shishtavec me letët ana për ecet? Jo, këto tani janë pyetje që janë jashtë temës sotme dhe janë të rëndësishme, por unë ju siguroj që do kemi ditë për të diskutuar. Jo, s'ka problem. Do kemi ditë për të diskutuar, por me që sidoqoftë që u bën, me që u bëi pyetje konkrete, unë po e kaloj fjalën ministrit edhe për bënë plotësim, edhe për të përgjigj konkret. Por një gjë ju e dini, më mirë. Ju e dini një gjë më mirë se unë. Sektori minerar në Kukës ka qenë i vdekur.
komplet. Sot ne kemi disa investime të rëndësishme në atë zonë që kanë nisur apo do vazhdojnë në sektorin mineral. Bërë më shumë, ministri mund të thotë. Faleminderit, është shumë shkurt, mbase kjo nuk është mbyllja dorë sepse mendoja do të tha kryeministri i përmbledhni gjitha shqetësimet që u ngritën këtu, por për sa i përket investimeve në Kukës, duhet të them dy gjëra. Ajo që përmend për sektorin mineral, unë duhet t'i jap një lajm tjetër që ne së fundit po përfundojmë dhe procedurën për rivënien e rezervuarit rezervës së Vllanës, pra rezervës krombajtëse të Vllanës në Has, në funksionim për fshirjen e ndërtimit e uzinës së pasurimit aty. Do thotë që do jenë me qindra vende të reja pune që do hapen në Has dhe kjo patjetër ka impaktin në ekonominë e Kukësit. Së dyti duhet të them gjë, në këtë vit kemi parashikuar 8 milion dollar investime për të përfunduar dhe urat e mbetura nga Kuksi në kufi, në Morinë, sepse dhe aty është kthyer në një problematik shumë të madhe për aksidente dhe ju e dini shumë mirë që një pjesë e mirë e Kuksit shkon në Kosovë për nevojat përditshme, për tregti apo gjëra të tjera. Dhe kjo rrugë do të përmirësohet brenda këtij viti duke sjell kompletimin e një segmenti që ishte lënë në arrest për shumë vite. Për çështjen e hidrocentraleve, mbase mund të kemi mundësi të komunikojmë përsëri në lidhje me ndonjë shqetësim që ka aty, kështu që unë rezervoj të drejtën dhe detyrimin njëkohësisht që të diskutojmë lidhje me këtë çështje në ditën e vijim pse jo në zyrën time në ministri. Faleminderit. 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 Faleminderit zotë kryeministër. Ku të marr? Shumë faleminderit. Edhe urojmë të kemi komunikime të tilla. Faleminderit. Mirë shumë.